Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni me mua Salidoçen për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore nga dy frontet më të rëndësishme të luftës, pikërisht në luftën mes Ukrainës dhe Rusisë, por gjithashtu edhe në konfliktin e armatosur Izrael-Hamas në rajonin e Lindjes së Mesme. Do të ndalemi fillimisht në luftën në Europën Lindore për të diskutuar zhvillimet më të fundit në frontin e betejës, por gjithashtu edhe disa deklarata të rëndësishme diplomatike. Kancelari gjerman Olaf Scholz në një intervistë për mediat gjermane ka deklaruar se ka marrë dakordsinë e presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky që në konferencën e ardhshme të paqes që do të mbahet për Ukrainën duhet ketë një vend ku tulet edhe Rusia. Scholz deklaroi se e vetmja mënyrë për të dhënë fund kësaj lufte është dialogu dhe komunikimi, ndërsa diçka e tillë nga ana e Kievit nuk kupton se tani me Ukraina është e gatshme që të negocioj për arritjen e një marrëveshje që do të sillte edhe fundin e luftës. Kjo lëvizje e Kievit dhe ky zotim i Zelenskyt vjen në një kohë që në fakt Ukraina ka nisur edhe pushtimin e dy territoreve, dy rajoneve pikërisht në Rusi, Kursk dhe Belgorod, në atë që është pushtimi më i rëndë që ka ndodhur ndaj territorit të Rusisë që prej luftës së dytë botërore. Kjo vizionon që të jetë me kushtet barabarta në tryezën e dialogut, duke i kërkuar Rusisë një paqe të drejtë që nuk cenon sovranitetin dhe integritetin e tyre territorial, dhe në të njëjtën kohë Moska dhe Kievi mund të kenë mundësinë që të shkëmbejnë territore me njëra tjetrën, siç kanë deklaruar analistët perëndimor ushtarak. Por në frontin e betejës, Rusia ka bërë pretendime të tjera të rëndësishme, duke thënë se po avancon në rajonin e Donbasit, aty ku ka pushtuar 80% të këtij rajoni. Bëhet fjalë për marrjen në një tjetër fshati, sipas një deklarate të bërë pikërisht nga Moska, sipas asaj që kanë raportuar mediat ndërkombëtare, duke cituar burime pranë Kremlinit. Rusia ka pretenduar se ka pushtuar fshatin Memrik, duke ju ofruar më pranë Pokrovskit, qendrës së rëndësishme logjistike në rajonin e Donetskut, aty ku Kievi mban disa prej armatimeve të tyre më të rëndësishme dhe është konsideruar për gjatë javëve të fundit si pika kyçe e betejës, e cila mund të sillte një humbje të rëndë Ukrainës. Raportimet më të fundit nga Instituti për Studimet e Luftës, por edhe nga mediat ndërkombëtare, kanë treguar se Rusia ndodhet vetëm 15 kilometra larg këtij qyteti, ku janë evakuar me qindra mijëra qytetarë. Do të zhvendosemi në të tjera informacione për të folur tani më mbi zhvillimet teje të rëndësishme sa i përket vendeve anëtare të NATO-s. Një ditë pasi Letonia dhe Rumania thanë se kanë arritur që të gjurmojnë dronë të Rusisë në hapësirën e tyre ajrore, Letonia ka deklaruar së bashku me Rumaninë se ka nisur një hetim, por Letonia thotë se në hetimin që po kryen ka zbuluar mbetjet të këtij droni rus, i cili është rrëzuar në territorin e tyre dhe ky dron ka qenë i ngarkuar me eksploziv. Sipas asaj që kanë deklaruar autoritetet në Letoni, për mediat ndërkombëtare, ky dron kishte sigurisht shënjestër Ukrainën, por ka mbetur dhe është rrëzuar pikërisht në territorin e tyre. Kjo nuk është hera e parë që një dron apo raketë ukrainase thyen hapësirën e rrugëve të NATO-s, pasi më parë raste të ngjashme janë raportuar nga Polonia, e cila është një vend fqinë pikërisht me Ukrainën. Do të zhvendosim me vëmendjen tonë tani më për të folur mbi zhvillimet më të fundit sa i përket situatës së luftës në Lindjen e Mesme, ku duket se frika për përshkallëzim është gjithnjë më shumë reale. Izraeli ka vendosur që të sulmojë milicitë mbështetura nga Irani në të gjitha territoret e Lindjes së Mesme dhe pikërisht në mbrëmjen e të dielës, mediat ndërkombëtare dhe media shtetërore pikërisht në Siri ka raportuar se një brishëri dronësh dhe raketash nga Izraeli kanë lënë të vrarë të paktën 16 persona, ndërsa janë plagosur sipas mediave ndërkombëtare të paktën 36 të tjerë. Sulmi ka ndodhur pikërisht në rajonin Masif, pikërisht pranë Homs në Sirin qendrore, dhe sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare, në këtë sulm që ka kryer pikërisht Izraeli janë shënjestruar disa baza të rëndësishme ushtarake, por edhe disa kompani shkencore të cilat merreshin me prodhimin e armëve kimike. Tel Avivi nuk ka pranuar që të komentojë për mediat ndërkombëtare, por kanë qenë pikërisht agjencitë telegrafike të cilat kanë zbuluar detajet të këtij sulmi, sipas raportimeve që janë bërë pikërisht edhe nga mediat shtetërore pikërisht në Siri. Dhe duhet kujtojmë se në fakt Izraeli po lufton përgjatë që prej 7 tetorit, pra përveç me milicit e Hamas, gjithashtu edhe me militantët e Hezbollah në veri të Libanit, që kanë hedhur me mira raketa drejt veriut të Izraelit, por gjithashtu edhe me militantët cilët janë të shpërndarë në rajonin e Lindjes së Mesme. Duhet kujtojmë se vetëm disa muaj më parë, Izraeli kreu një sulm në Damask, duke shënjestruar pikërisht atje konsulatën iraniane. Informacioni fundit për cilën do të flasim në World Update lidhet me përkeqësimin e situatës humanitare në territorin e Ripit të Gazës, atje ku lufta ka hyrë tani më në muajin e saj të 12. Sipas programit botëror të ushqimit, një program ky i Kombeve të Bashkuara, më shumë se 2.2 milion qytetarë në Ripin e Gazës janë në nevojë urgjente për ushqim, por gjithashtu edhe për veshmbathje dhe elementë të tjerë, duke konfirmuar edhe një herë
tjetër se kriza humanitare është në nivellet më alarmante pasi pavarësisht ndimave që kanë qarkulluar në enklavën palestineze, diçka e tillë nuk ka qenë e mjaftueshme. Ishte ky informacion i fundit i përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më treja të fundit nga dy konfliktet më të nxehta globale.